Trepça ka shpallur gjendjet e jashtëzakonshme dhe ka vendosur që të pezulloj përkohësisht pushimet vjetore të punëtorve. Qëllimi i vendimit është realizimi i planit të biznesit që të arrihet sasia koncentrati të munguar gjatë ditëve të grevës. Pushimet vjetore të punëtorve janë pezulluar përkohësisht për muajt shtator, tetor dhe nëntor të këtij viti. Punëtorët e ndërmarrjes Trepça hynë në grevë në korrik deri në 14 gusht për shkak të mos ekzekutimit të pagave për muajin qershor dhe korrik, si dhe për shkak të mungesës së dietave ditore për ushqim. Më 14 gusht, Qeveria Kosovës ndau 4 milion euro për pagat e minatorëve të Trepçës. Produktet kryesorë që Trepça prodhon janë koncentratet e plumbit dhe zinkut me përmbajtje të argjendit, arit dhe elementeve të tjera. Kompleksi metalurgjik Trepça është shoqëri aksionare dhe 80% e aksioneve janë të Qeverisë së Kosovës, kurse 20% janë të punonjësve të kësaj ndërmarrje.